Me armë të gjata e të maskuar, katër persona kryen grabitje si në filma pas ditën e sëmërkurës në Suharek. Sasi e madhe arit u grabit në një argjendari. Mes shkëmbimeve me armë zjarri ata u arratisën duke lënë një polic të plagosur. Por kjo nuk është grabitje vetme e këtyre ditve. Dit më par me armë të tipit Kalashnikov u sulmuan patrulla policore gjatë një tentim grabitjeje në disa bankomate në magistralen Feriza i Prishtinë. Rastet të tila janë duke cënuar seriozisht rendin e sigurim publike. Siguria publike është e lënduar nga veprimet e tila, do duhet që drejtoria për siguri publike në kuadrat të policisë së Kosovës të ketë një numër më të madh të zyrtarëve të saj, të cilët do duhet të patrulloheshin edhe të uniformuar dhe civil. Gjatë vitit 2022 janë evidentuar 91 raste të veprës penale grabitje. Ndërsa nga janari deri në nëntor të këtij viti, policia dekleron se janë kryer 72 raste të tilla. Ndërkohë grabitësit që kanë cak bizneset, bankat, shtëpitë banimit, por edhe grabitjen e gjësendeve nga dora ose krahu, kanë quar në 3502 numrin e vjedhjeve nga janari deri në muajin tetor të këtij viti. Ekspertët deklarojnë se qelësi i parandalimeve të grabitjeve të tilla është bashkëpunimi më i madh mes qytetarëve dhe policisë. Po ka veshtërsi në përmbylljen e rasteve, sepse qytetarët nuk janë duke bashkëpunuar me policinë e Kosovës, respektivisht me pjesën e inteligjencës së saj. Policia e Kosovës nuk ka konfirmuar të enjtën për RTK-n nëse do të fillojnë me ndonjë plan të ri pas grabitjeve, tentim grabitjeve të fundit që trondetën qytetarët e vendit.